Ka selia e policisë së shtetit, ku drejtori i përgjithshëm i policisë, Muhamet Rumbullaku, po mban një konferencë për shtyp. Të nderuar përfaqësues të media, nisur nga fakt, se pavarësisht informacionit zyrtar, të ndarë me publikun, nga drejtoria vendore e policisë Koç, ka vijuar një disinformim dhe një keq informim i publikut përmes burimeve të ndryshme lidhur me ngjarjen e ndodhur pak ditë më parë në Pogradec, ku si pasojë e një konflikti humbi jetën një 42 vjeçar. Duke shprehur ngushëllimet në të sinqerta për familjarët e ndjerit, ndihemi detyruar të informojmë në të sinqerta për familjarët e ndjerit, ndihemi detyruar të informoj opinionin publik me përgjegjësi të plotë si vjen. Aludimi se është tentuar të fshihet ngjarja nga shefi i komisariatit të policisë Pogradec është i pabas. Në asnjë dyshim të arsyesh, pro apo fakt konkret, dhe si i tillë është skandalos. Në asnjë moment dhe në asnjë rrethana, nga asnjë punonjës i policisë të komisariatit të policisë Pogradec, nuk është tentuar të fshihet apo minimizohet ngjarja e rëndë. Kjo ngjarje është vlerësuar maksimalisht nga strukturat e drejtorisë vendore të policisë Koç dhe komisariatit të policisë Pogradec. Më konkretisht nga policia. Është shkuar më një herë në vend ngjarje. Është bërë njoftimi i spitalit. Është ngritur grupi hetimor, janë sekuestruar kamerat e ambienteve përreth dhe të lokalit. Janë shoqëruar disa persona që ka qenë të arnishën në momentin e ndodhjes së ngjarjes. Janë kryer të gjitha veprimet e para në vend ngjarje me qëllim zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të saj. Si rezultat i veprimeve profesionale të kryer nga grupi hetimor, të cilët janë të gjitha të dokumentuar dhe çdo i interesuar është i ftuar të shqyrtojë, u bë mundës zbardhja e dokumentimit të ngjarjes në kohë rekord. U identifikua dhe u arrestua autori, së bashku me tre shtetas tjerë, datë fundit për mos kallëzim krimi dhe materialet procedurale janë përcjellë në prokurori për veprimet më tepshme. Në përfundim të veprimet para hetimore, që rezultuan me zbardhjen e ngjarjes dhe arrestimin e autorit të dyshuar, Drejtoria Vendore e Policisë Koç dha njoftimin e saj zyrtar, që për arsye të natyrave të ndryshme, u anashkalua, u deformua dhe madje u mohua. E ftuam median dhe kushdo që ishte interesuar për informacion mbi veprimtarinë e strukturës policore apo për ngjarjet e ndodhura në territorin e qarkut të Korçës, që ti drejtohej zgjidhjes komunikimit me mediat në drejtorinë vendore të policisë, po ju referuat vetëm burime jo zyrtare. Nuk u paraqit askush, por unë grit një tymnaj i situatash, publikimesh dhe akuzash të neveritshme në adresë të policisë shtetit. Policia e shtetit nuk është asë e përsosur dhe asë e pagabushur. Por baltosja e sajtë, në këtë rast, është jo thjesht e pabazuar, por është e dënueshme moralisht dhe ligjërisht. Sepse cënon integritetin dhe besueshmërinë e garantit të rendit publik. Dua t'ju bëj me dije se policia e shtetit do të ndërmarr hapa ligjor për të bërë deri në fund transparencën mbi shkaqet dhe qëllimet e përhapjes të këtij disinformimi dhe keqinformimit të qëllim mbi rolin e saj në këtë ngjarje. Ngjarja dhe roli i policisë së shtetit në lidhje me të janë të qarta si drita e diellit dhe po e ritregojë bazuar mbi veprime, provat dhe fakte. Në lagjen numër 1 Pogradec, gjatë këtij konflikti për motive të dobta, shtetasi DM 29 vjeç dyshohet se janë jashtë ambienteve të lokalit dhe është konfliktuar fizikisht me shtetasin EP 42 vjeç, i cili gjatë konflikti fizik është rrëzuar në tokë pa ndjenja dhe për pasojë ka ndruar jetën. Veprimet e kryer nga strukturat policore të angazhuar për hetimin e zbardhjes së ngjarjes marë njoftim bingjare në orën 19:09
e disa sekonda. Njoftuar e kërkuar ndihmë mjekësore për spitalin Pogradec në orën 19:10 e disa sekonda. Shërbimet policore në vendngjarje për 3 minuta. Vendosur kuvizimi dhe perimetri i sigurisë në vendngjarjen kriminale. Ngritur grupi hetimor i specializuar dhe angazhuar drejtues të drejtorisë vendore për hetimin e krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë dhe strukturat e posaçme për hetimin e vrasjes. Sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë që mbulonin pushpamjet e vendit të ndodhjes së ngjarjes së rrëdhë kriminale. Pajisje të cilat administrohen nga institucioni i prokurorisë për ekzaminim. Shtetasi DN, 29 vjeç, pas konfliktit është larguar nga vendi i ngjarjes, por falë në reagimin në kohë të policisë është bërë mundur arrestimi i tij për veprën penale të vrasjes me dashje. E ritheksoj vrasje me dashje referuar nga policia për organin e prokurorisë. Në vijim të veprime për zbarë dhe dokumentime në plot ligjor të kësaj ngjarje, shërbimet e seksionit për krime kundër personit në drejtorinë vendore të policisë Korçë, në bashkëpunim me shërbimet e komisariatit të policisë Pogradec, arrestuar në flagrant shtetës. VS 40 vjeç, AM 55 vjeç, LG 47 vjeç për veprën penale moskallëzim krimi dhe veprën penale veprimi që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Këta shtetas ka qenë pranishëm kur ka ndodhur ngjarja dhe nuk kanë kazuar krimin duke penguar zbardhjen e së vërtetës. Materialet procedurale i kaluar prokurorisë pra gjykatës shkallës parë të jurisdiksionit për gjithë Korçë. Nëse prokuroria ka kërkuar një mas tjetër, nga ajo për të cilën policia shtetit ka kryer arrestimin e shtetës, jo është një çështje që as nuk ta takon, as kemi të agrin të komentojmë. Por të pretendohet dhe të propagandohet se policia shtetit tentoi të fshehë ngjarjen apo të zbardhë rëndësinë e saj, ne nuk ja kemi kur ne ja kemi dorëzuar autorin e krimit të drejtësisë në kohë rekord dhe me motivin vrasje me dashje, kjo është e papranueshme, pa justifikueshme dhe pa tolerueshme. Ftoj publikun dhe medium të kenë besim të policisë së shtetit, të puna dhe njerëzit të saj, si dhe të shfrytëzojnë çdo mundësi për të marrë informacionin zyrtar besueshëm. Ju faleminderit, jeni të lirë për të bërë edhe për të respektuar njëri tjetrin për të adresuar pyetjet.